Tha se kishte kancer 42 vjeçare, si zbulojnë të vërtetën shokuese pasi mbledh 45.000 pound. Një 42 vjeçare gënjeuse kishte kancer dhe kërkoi para në rrjetet sociale për kurimin e saj, ndërkohë që gëzonte shëndet të plot. Nicole Elkabas, 45.000 pound u dhuruan nga personat bujar, të cilat i shpenzoi me pushime të shtrenjta, bileta ndeshjesh futbolli dhe baste. Shtetësia britanike krijoi një faqe GoFundMe, ku shpjegonte se vuante nga kanceri në vezore duke postuar edhe një foto ku dukej e shtrirë në një shtrat spitali. Në gjykatë u tregua se fotoja ishte bërë pas një operacioni të saj për heqjen e fshikësës së tëmbësit. Faqja e saj ishte e gjitha gënjeshtër. Nuk i përdori parat që i dhuruan njerëzit për trajtimin e kancerit. Parat shkuan për baste, udhëtime, bileta ndeshjesh të Tottenham Hotspurs, ka thënë prokurori. Vlen të theksohet se gruaja nga Kent akuzohet për mashtrim, ndërsa gjyqi ndaj saj është ende në proces.